Silmani, Alexi, Beliu. Gjendja në fushën e lojës. Kuti ka lukruar mirë lojtarë, kjo që janë vjetë lojtarë dhe Kastrioti. Pelin, po titja me jeshme, Sani! Sani të da, po të bëja të qëmërore, le të tjiva e. Gjigja dhe Sali, ka marrë vrullë, Redon Gjigja, qojmë goditjen, e tjafta ti, Sali, për mrekullin, Deliu, Gjigja, Redon Gjigja, nuk shënon me penalti, por shënon vetëm pak sekonda më vonë, 1-0 për Tiranën. E pa, vendosu mirë mbrojtja, Kallaku, qojmë Kallaku, e qojmë në rjet, Sherif Kallaku, 2-0. Dy fishon shifrat. Shënon me sushori. Para Ismail Geci mund provoj goditje, një blokohet shansi. Gjigja e kontrolon, kthesa e ti, topi shkon te Patrik! 3-0! Patrik Robson! Edmir Sali! Po shmang goleadën e Tiranës. Shohim, topi shkon te prapa, Nikçi, porta është bosh, Nikçi e qonë rjet. 4-0, Gabon Kastriot.